Grekrama reagon i mërzitur, ja kush është gjëja më e vështirë. Djali i kryeministrit Edi Rama, Grek Rama, duket se po e përjeton keq izolimin në shtëpi për shkak të koronavirusit. Përmes një postimi të publikuar në rrjetet sociale, Grek na tregon se sa e vështirë është për të që të mos bësh asgjë. Ndonjëherë asgjëja është gjëja më e vështirë për të bërë, thuhet në foton e shpërndar nga djali i kryeministrit. Siç duket, dhe Greku, si të gjithë qytetarët e tjerë, është i detyruar të bindet rregullave të vendosura nga qeveria për të penguar përhapjen e koronavirusit, pasi asaj nuk e ka as pak me dëshirë të shkëputet nga aktivitetet e përditshme dhe të qëndrojë izoluar duke mos bërë asgjë.